Vazhdoni që ndroni me të shtatë, sonte ditë e premte, tani ka ardhur për lidhjen direkte që paralajmëruam edhe në fillim të emisionit. Unë nuk jam vesh pink, po studion e kemi pink, sepse dim që tetori është muaj i ndërgjegjësimit për zhvillimin e hershëm të kancerit të gjirit përmes kontrollit dhe monitorimit të vazhdueshëm. Renesanca, e cila është shoqata grave në përkraje të kuadër të thirrjes kundër kancerit të gjirit, mundohet të sensibilizojë të gjitha gratë që kujdesen dhe të bëjnë mamografin. Se sa po kujdesemi për veten, kemi kënaqësinë të themi mbrëmja drejtoreshës së kësaj shoqate, Violeta Pirana. Përshëndetje e dashur. Përshëndetje, ju përgëzoj të gjithëve. Faleminderit shumë. Kemi kënaqësinë që ju kemi në këtë lidhje direkte në këto kushte. Tregon pak si edhe si po kaloni gjatë kësaj periudhe kohore. Muaji tetor ka qenë jashtëzakonisht i ngarkuar. Unë kam menduar se sot e kam mbaruar ma misionin e tetorit, por po vazhdon ende. Jemi ende duke vënë kontributin ton. Do t'jetë një muaj që do të mbahet në mend për tër vitin. Tregon pak sa i përket kësaj thirrje për të veshurit pink, un pash dhe shumë paralajmërime në rrjetet sociale për t'ju bashkangjitur që të rritet dhe të bëhet thirrja sa më e madhe për sensibilizimin kundër kancerit të gjirit. Si po shkon kjo fushat? Po, kjo fushat bëhet çdo vit, zakonisht bëhet në premten e fundit të tetorit, sepse është një projekt i Think Pink Europe, që të gjithë i ftojmë që të vishen në premten e fundit pasi që është fundi e javës në pink, edhe të bëjmë një mbështetje të gjithë pacientëve të kancerit të gjirit edhe në këtë mënyrë. Po, ja dhe po e shojmë edhe posterin, për deri sa dhe ju po flisni. Të lutem sa më pak lëvizni me kamerë, sepse po kemi problem pastaj edhe me u fokusu të kju. Tërgom, cilat janë disa prej aktiviteteve tjera, ose sa i përket kësa i thiri, sa janë bashkan gjitur njerëzit, sa po e shpërndaj njerëzit? Po, kjo është, nuk është hera parë, dhe bashkan gjitën me të madhe, dhe dërgojnë fotografit të cilet pastaj neve i emitojmë edhe në rjetet sociale, por edhe në këto organizatat tjera të cilet janë së bashku me neve, në mënyrë që edhe Kosova të tregoj zërin e vetë se solidarizohet me të gjithë pacientet e kancerit të gjirit me të mbijetuarat dhe vishet pink. Po, tregon pak është rritur sa do pak vedisimi për kancerin e gjirit, ja vedisuar më shumë gratë, për shkojnë më shumë me bo mamografina, po jo, si që ndronë momentalisht? Momentalisht, ne jemi shumë të knaqur me sensibilizimin që kemi formuar në shoqërinë tonë, sepse vitin e kaluar kemi pas një thirrje për mamografi të grave dhe kemi bërë 170 mamografi në tërë Kosovën, por si vjet, ky numër është trefishuar, shihet edhe nga vizitat mamografike të cilet bëhen edhe në Prishtinë, edhe në Prizren, edhe në Gjilan, në të gjitha qendrat, nuk ka vend për terminet të lira, por besoj se do ta kemi mirë kuptimin nga këto institucionet shëndetësore që këto vizitat ta zgjasin jo vetëm në muajin tetor, nëntor, dhjetor, por edhe gjatë vitit, sepse kanceri i gjirit nuk paraqitet edhe nuk zbulohet vetëm në tetor, por duhet kontrollat të bëhen çdo muaj, 365 ditë, në mënyrë që nëse dëshirojmë ta poshtim kancerin e gjirit në Kosovë, duhet të gjithë të kemi një vullnet të mirë dhe të angazhohemi dhe të kontribuojmë në këtë drejtim. Po, shpesojmë që të rritë thirrja sa më shumë dhe gratë të vedisohen sa më shumë dhe të shkojnë të bëjnë mamografin, sepse i gjithë dhjetori realisht është bërë pink dhe thirrje ka gjithandej. Cilat janë disa prej aktiviteteve tjera që do të bëhen gjatë 10 ditëve të tjera? Aktivitetet tjera të cilat do të bëhen janë edhe takimet e rallës që do të bëhen edhe në gjykatën themelore të Prizrenit, në disa shkolla tjera, në disa bizniset tjera të cilët kanë shprej dëshiren që të kontaktojmë me kolektivet e tyre. Pastaj do të jemi edhe pjestar, do të marim pjesë në konferencën pan-evropiane, e cila mbahet në Zagreb, në fund të tetorit, edhe do të shohim se çka kemi të reja nga bota, nga Evropa, do të kemi një takim shumë të bujshëm në
Zagreb, lidhur me kancerin e gjirit, sepse organizon Europa Dona, dhe ne jemi pjesëtar të kësaj konference. Unë ju falenderoj shumë, sa i përket kësaj lidhje direkte dhe që ndatë gjitha këto informacione, dashur. Faleminderit shumë, ju media jeni gjithnjë afër nesh, dëshiroj që të gjithë së bashku të luftojmë. Faleminderit shumë. Faleminderit. Ishte kështu lidhja direkte ku morën informacionet me Violet Piranën, drejtoresh e Renesansës edhe kësaj shoqate. Tani do të ndalemi tek diçka tjetër, do dalim tek një material, po e përfundojmë këtë kanape për këtë javë me një material shumë